Unë nuk i këzëm Kërëministri e Dirama ishë përgjigjur sërrisht akuzave të opozitës lidhur me shpenzimet e larta të udhëtimeve i ashtë vëndit me avion. Ga Dibra Rama hodhi poshtë të akuza pasi si pas ti marveshja për charterin që a i përdor, ka reduktuar shpenzimet e qeveris me afro 50%. Letë të hidhen për pjetë, mor letë dalin, letë thonë, jo 22 milion euro, po 220 milion euro kushtoi, i kushtoi kërëministri këti populli me avionin, ndërkoj që, E vërteta është që falë ati avioni promocional dhe falë një marveshe që kemi bërë, faktikisht, u timin e mija kanë kushtu më pak se gjysma e fondeve të kryeministris krasuar me atë që asë nuk ja për mëndosën, vjen për të vjellë. Dhe së du t'ju bëdhe ju e t'ju përzien zorët që më mjesë. Në fjallën e ti, Rama e vuri theksin të kursimi energjisë elektrike Le, si një domës dëshmëri e ditve të sotme për të rritur qmimin e këti produkti për familjarët. Duhet pa tjetër që se cilit këtë parasysht të i dhe drita. Jo si ka plani, ka plani i kështë lëndes, gjitha ne i kemi ndes për ty, më thamë. Po të kishtë qmimin real ka plani, do kishtë mjëllë dhe perdet për mu. Se do i duke dhe drita e dillit si kur për e pagun të vetë. Kështu që ju lutem shumë, është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Duke u ndalur tek çmimi i ri energjisë që la në fuqi një ditë më parë anti rregullator, Rama saktësoi se aplikimi i fashës është dhe drejt e drejtë e qeverisë. Ere vendos çmimin. Ky është çmimi i tregut. Pastaj a vendoset fasha, as vendoset fasha. A vendoset çmimi i kaq apo aq, kjo është politikë që e bëjmë ne, nuk e bën ere. Kryeministri njoftoi gjithashtu se në 1 janar 2023 do të nisë nga puna prodhimi i energjisë nga dy tecet portabël që janë vendosur në Vlorë.